قال الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف. كوبي نيرزو تشي ادرون الله عز وجل ندشم ادرون زوتن اي فالت ندشتا اي ندشتا داجران اي ثوسيا مسلمان اي ثوسيا كو محمد صلى الله عليه وسلم بيغمبر او شكان دود تركت بن ديشو سيمنات من يكم تبروي نسا ما شت مير بيغراي بو واشداي سيتيريزمو كيتسو بونا يا الله بلوكي تبونسا Po ka shtirë kjo punë s'pas ka piksoj diçka që na thësh në gjallarë që jo mirë me konë muslimana. Andaj Allahu Gjellë ola thot, fa in asabahu khairun itme an nebi. Nëse i vjen, jeniz më falë, ja qenë Allahu risku, një shkon pazari mirë, i jepë Allahu shnetë, e më ramenje një shpijë, thot, ko ka kjo punë mirë, falë në bura se si punë falqit, po vike, me herë, po ndreshin punë tëpë. Itme an nebi, rahatot me herë, apë. Wa in asabahu fitne, in kaleb ala vajhi. ستة روك شبريه قرآن أورا وين صابت الفتنة لسي بمكيا مقوديت فتنة أكسو من روك انقلب من يرى أكثر يكثر فتير انتكا تيتر دي كثم كاكيب لا ستة روك يسبرو انقلب على وجه يكثر فتير انتكا تيتر ساجمو يكثم كاكيب لا ساجمو يكثم كاشابيا ساجمو يكثم كقراني كثير انتكا تيتر من يرى كيال تزبريت سكو سفرمان من كومنداتور القرآن për një grup të njerëzve të saktuar në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nëse na të pasojmë ty a na shtohet pasunia nëse të pasojmë ty a bëm mbretër nëse pasojmë ty kësaj radhë atëherë ka zbrit ajeti i thotë Allahu azza xal ka për njerëz që adhurojnë Allahun azza xal fatkeqësisht kjo që ka për muslimanëve mos të hinë përqindje me thonë ajo shumica apo pakica apo shumë mirë po ka për ty në fatkeqësisht të cilët Fejnë Allahu të azogjel e kam për eksperiment E futin këtë fej Në e provetat e jetës e tyne Të e provojmë një herë Nëse shkom puna marë, mirë Nëse në dojnë ata tjerë që jënë të fort, mirë Nëse ata në indreqin punt, mirë Sit në e shtërëngojmë pak Ja mërë se në asijem kësët Gjështë të toni në kënë kësët na E këna bulit me lëshukë i të udhapta Allahu në akërstan që mësë me konë të tjil Nëse që ka thotë Allahu në fund të jetit Khasiret dunja wal akhira Këta njerë që bujmë kësët që për interesa kohor, që për interesa vendor, që për interesa të caktuar, që për ndonjë sprovë të caktuar që vjen, e ndrojnë kiblen, e ndrojnë fytyrën, khasiret dunja wal akhira. Allahu kërstohet rrapsisht, thotë këta e kanë humbur edhe dunjen, asnjë dunja s'kan marrit ato për shkak e kanë ndruar kiblen, e ndahet mos klasën për atë. Thotë Allahu pastaj fundit, dhalika huwa al khusran al mubin. Që kjo është humbja më e madhe atë. Po nëse dini dikush që ka humb, e dini se më shumë se ç'ky kurkur s'ka humb atë. Aja qëllë, Zotin arrujt për internetat caktu me ndërën, fejnë Allahut Azza u Gjellë, elshuan rrugën e Zotit, elen namazin, zbulohet elen hijabin, elen agjerimin, e kësumera Allahut.